punuar më fort, jo duke u ankuar më shumë. Fitoi durimi ynë, i kalitur në vështirësi, që për kaq shumë vite mbesuat pa u lëkundur. Unë do të bashkoj të ngjitemi me bekimin bujar të popullit sovran të Shqipërisë. Faleminderit dhe shumë mirënjohje juve që jeni këtu në mua sot. Juve që na ndiqni nga ekranet, Shqipëri, Kosovë apo emigracion, dhe gjithë ju tjerëve, shqiptarë, shqiptare që si jeni lidhur direkt me ne tani, po që ishit me mua dhe për mua, aty ku më shumë kishte rëndësi përpara kutisë votimit të dielën e fitores sonë së bashku. Detyra e familjes tonë t'ja mësojmë me durim.